Shiko eri se janë këto klientët e mi që janë emigrant për shembull, që vinë nga shtetit, këto janë shumë të mirë. Këta janë shumë të disiplinuar, janë shumë të gatshëm për të paguar dhe asnjëri nuk më kërkon ulje. Këta klientët e tjerë, këta të gjithë më kërkojnë ulje, si t'ja bëj unë për ta? E ke edhe ti këtë pyetje? A të kërkon klienti ty ulje? Skonto? Të kërkon? Po dhe jo. Nëse klienti ty të kërkon skonto, nëse ty klienti të kërkon ulje, do të thotë që ka diçka tek biznesi yt, të cilën nuk e ke fiksuar mirë, nuk e ke kuptuar mirë. Më vonë do të jap dhe një këshill. Pikë së pari është që unë të sugjeroj unë kam një program që quhet Strategic Prices. Si ti i vendos çmimet. Është një program ku ty të mëson se kjo lloj mënyre paketimi produkti. Kujdes, nuk po flasim për çmimet, nuk po flasim për tul çmimet, po flasim si ti paketosh, si ti grumbullosh produktet në një lloj forme që të jenë çmime strategjike. Është një program që ta sugjeroj fort. Këshilla që kam për ty kur klienti të kërkon ulje është do të bësh ulje apo jo? No. Kur? Asnjëherë mos bëj ulje. Pse asnjëherë mos bëj ulje? Sepse është ligj në biznes. Është ligj. Lutem mbaj shënim, nëse dëshiron mund ta mbash shënim. Është ligj